Të dashur miq, mirë mbrëmë. Mirë se në podcastin e radhës, në programin e radhës, ku un kam të ftuar një zonjë, një zonjush, një grua të suksesshme, e cila do të na flasë shumë për karirën dhe për gjithçka që ajo ka bërë. Bona mirë se më vjen. Mirë të gjeta, Megi. Jam shumë e lumtur që jam këtu edhe mund të flasim tamam si mikesha, po patjetër. Për, pa për gjithçka që ti bën, Mona. Po. Uh, kuptimi emrit tënd. Nga nga. I <laughs> emri tim? I e emri, në dhva, dhva dhva një, një fakt, në fakt e emri. Po, emri Valbona është një emër shumë i njohur, njohur po në fakt, po ta shikosh kuptim në emri Valbona, do të thotë Good Valley, ose Beautiful Valley, lugin e bukur. Mm -hmm. Edhe ne kemi dhe i lumin Valbona këto, edhe me thëndë të drejtën, mm -hmm. nuk më ka pëlqyër emri im në fillim, si me të mija, në kur kam qënë e vogël, po ta një më pëlqyën shumë, mm -hmm. sepse u mendoj që ka një kuptim, edhe bë, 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 është pjesë e identitetit tim, uh -huh. në fakt. Valbona do të rrasën kështu? M mund të më të rrasë është bon. bon. <laughs> <laughs> uh, Duke u rritur, duke të të thirur të gjithë në emërën shkurt? Uh, në fakt, emërën shkurt uh, ka filluar um, kur unë jam martuar, në fakt. Uh -huh. Po, edhe... Bon. Sëpse, po, sëpse uh, fakti që ishte një emërë si shumë i gjatë, uh -huh. edhe... Nësa, të me më të shkurtër, që njerëzit të mund të ashtë shqiptonin uh -huh shumë thjeshtë, mos kishin probleme kështu shqiptimi. Po, sikur ka shumë familja jote. Ë, për shkak edhe të natyrës lezonjare që ke tani, nuk e di pse e e kujtoj ndoshta edhe unë se si mund të ketë qenë ajo. Në fakt, në fakt, fëmëria ime ka qënë shumë e bukur, edhepse me ndoj që um, unë kam lindur, kam një moto binyake dhe uh -huh. në fakt ne lindëm prematur, uh -huh. që do të thotë që ishim shumë të vogla. Uh, mami nuk e dinte në fakt që po priste binyake, uh -huh. se në atë ko nuk ishte aparatura të tila për të kuptuar. kuptuar. Dhe ne ishim shumë të vogla dhe për një muaj kemi në qëndruar në spital. Uh -huh. uh, dhe pastaj, uh, në nga ka shëqyruar gjithmonë kjo vëmëndje te përt e, e prinderve, sepse nga që ishim në thonjë za shumë të, të bogla, dhe thjesht ai kujdesi te përt, ose fakti që ne duan të ndimojme, të rëtjerë që ishte një gjë shumë mirë, se një shprej dashurie pa tjetër, Uh, kam pasur një fëmjëri shumë të bukur, uh, sepse gjyshërit e min, sidomos gjyshërit nga anaj babit, uh -huh. uh, janë përkudesur ka shumë edhe uh, ka që një fëmjëri e qetë me shumë shok dhe shok që luanim uh -huh. të paras, ashtë të paluftat. Si ka e mërë shoshë ajo të e parë dhe fëmjëris? Ajo uh -huh. me e dashura? Wow, um, shoshë aji me e parë dhe fëmjëris e kishtë e emrin Viola. Mhm. Uh -huh. Në Por fakt, Viola pa? sot është në Kanada. Uh -huh. Përshëndes, Viola. Uh -huh. Në fakt, edhe për atë dojtë surpriz, Viola, po. Uh -huh. uh, dhe përveç Viola, s'kam pas dhe shoshet të tjera, Sonila, Ledi, e tjera, e tjera. Por, ajo që më ka bërë mua për shtypje në fëmjërin time, është që përveç dashurisë që unë kam marë nga familja ime, okay. nga prindrit e mi, nga gjushrit e mi, okay. gjithashtu tani që jam rritur, kam kuptuar edhe disa mesajet të tjera. Por okay. shumë, mesaj i parës që po bona dhe bruni, bruni është motra ime binyake, okay. që ne ju duam shumë, ju kemi shumë gjanë, edhe, por ju gjithmonë, ju duhet ndima, ndima okay. jonë, dhe në fakt, kjo është një mesaj saj mirë, por edhe pak negativë, Sepse, uh, edhe kjo është një nga ato mesajshë që unë duhet a shpesh shumë edhe për fëmijët e sotëshëm, edhe për adolescentët, sepse uh, shpesherë, prindrit mendojnë që japin mesajshë shumë të njëra dhe japin mesajshë shumë të njëra, Absolut. por ndo njëherë, uh, kjo uh, dashuria... Si, si e te përt për shëmbull fakti që ju keni nevojt gjithmonë për ndihme ton, tonë, më ka bërë mua që në fëmërinë time të ndihesha pak si, si, si e padukshme, mm -hmm. si e vogël, Uh, si kur nuk... Nuk të e përgjështë të si të tua. Nuk, okay. nuk ish, po, po, dhe nuk më jepesh përshë mundësia që unë të provoja të tjerve, që unë mund t'a aboja atë gjë. Uh -huh. Në fakt, uh, unë jam edhe violiniste me profesion. Uh -huh. E profesion dhe shumë i bukur. Po, është më përqenë, është pasioni im, uh, gjithashtu që kam betur dhe sot, por mbaj mën që mësuesja im e violinës, Më tha që uh, unë isha vetëm 6 vjeç edhe mm -hmm. mbaj mend që mbaja violinën mm -hmm. dhe gishti i fundit uh, uh -huh. pra, uh, ishte pak i vogël për të arritur notën la, uh -huh. po, dhe uh, mësuesja më tha në fakt, ajo ndoshta edhe pa e kuptuar, po ndoshta edhe për të mënxitur, nuk e uh -huh. di pse e tha, po e tha që ti je shumë e, e vogël për të qenë violiniste sepse edhe nuk e di nëse mund të bëhesh violiniste sepse uh -huh. ti nuk, nuk është, është shumë i vogël. Uh -huh. Tani për momentin nuk është se ishte ndonjë gjë e madhe, po ajo mesazh të mbeti në mend. Mbeti në mend. Po, dhe sot mbaj do të them kur un jam violiniste. Po, un kur <laughs> po, kur shkova në Amerik, un un, un pata tre bursa. Uh, dhe uh, kjo të tot që uh, e kaluara luara si do që të jetë dhe me mesajët që ne marim edhe nga njerëzit tanë të dashur, që mund t'jenë mesajët shumë të mira, por mund t'jenë edhe mesajët që uh, mund të nake lënduar no. që uh, ka një mund të dytë që ti mund të uh, rikuparosh edhe ti të thua që jo, unë nuk jam e padukshme, Un kam vlerë, un kam potencial, un kam dënti, un kam talent, edhe un mendoj, edhe kjo është mesazh edhe për fëmijët e sotshëm, edhe për adoleshentët, edhe për për të rinj që ne kemi nevojë për afirmim. Pra, kritika ndërtuese, ne themi shumë herë që ose un dëgjoj shumë prindin, po jam dhe prind vet, mm -hmm. që shpesher ne uh, kemi dëshirë që ta korrigjojmë uh, fëmijën, adoleshentin të ri, dhe është shumë mirë, mm -hmm. po me korrigjimin dhe me kritikën dërtuese duhet të është si një sanduiç. Është uh, kur ne ham një sanduiç, ne kemi është buka poshtë, buka sipër dhe në mes janë mm -hmm. gjithë gjërat e mira. feedback-un që ne japim, pra nëse ne duam ta korrigjojmë një person ose ta kritikojmë ose pozitivisht, mm -hmm. Uh, të themi një afirmim pa. për sielin e tyre, identitetin e tyre, pastaj ne Filon mund të themi kritikën dhe pastaj taj të ambyullim me një afirmim. po kur është një kritik e ja, ashpër, uh, atër është me, mesaj që do mbetet. Mm -hmm. Me gjithë të qo... ti nuk e rritur kështu dhe nuk e ke edukuar dhe fëmijët e tu kështu apo ja. Jo. Ke bën një punë, më është një profesion shumë i vështirë. <laughs> e thonë gjithë. Pra, të gjithë përpara se të bëhen me fëmijë, thonë që unë do të edukoj fëmijën tim kështu, të arris me këto tipare dhe përfundojnë të gjithë duke thënë që a ai ka bërë rolin se ç'duhet. Ëh. Mm -hmm. Ke e bën këtë pyetje vetë? Po patjetër, është është një pyetje shumë e rëndësishme. Në fakt kur një vajzë tani më qenë se jemi, mm -hmm. po flasim me mes një keshash, uh -huh. Kër një vajzë bëhet nën, ë, është ajo ndra e madhe që do tjetë nëna e përsosur për zdo gjë. Edhe, edhe si do kër vjen një bebja -be e saj në duart e saj, është, është një mrekulli e, e pashpjegueshme, nuk e shpjegondot. Atë mrekuli të jarë zakonshme dhe ë, gjithashtu dashuria që nëna ka për fëmjen është një dashuria e pakushtëzueshme. Pra nuk pun të krasohet as me një dashuri që një person ka për bashortin, no. ose për mikesh, nështë është, është, është sublime, është. Ama, ndodhë që kur një, uh, kur fëmija rritet, uh, tani, uh, në nga shpesher, uh, ose një vajz, uh -huh. uh, bëhet 99% nën dhe një përqind vetë-vetë, i haron gjërat e tjera, që do të thotë që uh, Bash me gjërat e mira që që më mësia si oj, ka dhe sfidat e saj, ka dhe ëh jeni nën mund të ndihet shumë lodhur, shumë. Kishë frikë bona për për çfarë pris te jetën tënde, se duke qenë që e ke dashur shumë Lirin, independencën. Kishë frikë që fëmia po të vitte pak nga koha jote, jo pak më shumë ditë fëmie. ëh në fillimet në fillim kur u bëra nën me Sarën, ëh pra Sara shvajzajime, që sot është 18 vjeç mm -hmm. edhe është e diplomuar po. Ëh në fakt ëh pjesa e liris ose pjesa e menaxhimit të kohës. Unë mendoj që në realitet po të dish të menaxhosh kohën, edhe të dish kush janë prioritetet. Unë mendoj që prioriteti i një nëne pavarësisht se është familja, nëse do të ditë kupton një gjë të rëndësishme është kjo. Mm -hmm. Nëse një nën do që një familje të të ketë sukses që një familje tjetë e gësuar që tjetë produktive, duhet që vetë të kujdesit për vetën e saj, no, pastaj për, për, për familjen e saj. Sepse unë shikoj shumë nëna, jo vetëm këtu në Shqipëri, por fakti që e lëm vetën pas dore, nuk e kam fjallëm për pjesën e jashme, nuk po flasim absolutisht për pjesën për pjesën dukes. e, dukjes, por po flasë për pjesën e shëndetit mendor, stresit, lodhjes, zhgënjimit, pa gjumësis, e tjerë tjerë, dhe shpesher nëna prinderon duke bjetuar dhe jo duke lulëzuar pse sepse ka harruar vetën e saj. Po, oh, është vërtet. e vërtetë. Edhe unë mendoj në pjesën e momsis, mua më kanë ndihmuar edhe shumë bashorti im se nuk mund të bëhet dot vetëm. Është pra duhet të kesh di, di është një është një solsi ata kampionët ose ata që vrapojnë dhe duan të arrijn finishin. Çfarë mm -hmm. ndodh me ata me ata që vrapojnë në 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 kampionatet e, e famshme mm -hmm. që Uh, njerëzit i duartë rokasin. Pra, duhet të kesh një person që të duartë rokasi në gjdo sukses. Bona të të kam bështetur, partner. Shumë. Uh -huh. uh -huh. Si ka qënë njohja juaj, nëse mund dhe pak se se dim që ajo është hermetik dhe nuk i do këto detajës të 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 në fakt, uh, Joshua është, është një djallë fantastik, uh, ne kemi 20 vite së bashku, Shumë falim derit, shumë falim derit, a i në fakt erdi në Shqipëri, jo, nuk erdi për më, do me thënë, u njohëm rastësisht, mm -hmm. e, dhe e, ka që një kështu nga këto, si që si e në në me dëshurë me shikim të parë, Uh, që jemi, jemi njohur në prill, më ka propozuar në shtator, <laughs> jemi fejuar në të dhe jemi martuar në djetor. <laughs> Keni bërë që shumë shpejt. Të gjitha, uh -huh. po. Se, pse kjo vendosë më rikë ka që shpejt? Uh, një pjesë saj ka të bëjë dhe me faktin që a i pati një probleme me, me, me shtunë kurizore, që ju Uh, ju deshë të këtheshe në Amerikë shpede, uh -huh. nuk e dinte se si do shkonin gjërat, edhe nuk do donë të që gjërat të pranë të, mbisni. të mbisnin e tjere tjere, dhe uh -huh. kjo, me gjitha të, u me ndoj që në një mardënje, dhe në një mardënje, në një martes, uh, me ndoj që dashuria shumë e rëndësishme, por me ndoj që dashuria ka pesë, uh, Uh, ka 5 forma të saj që është njësoj si kur uh, ti shikon një zjarë ose një o gjak kështë Underline. të ngërrot e tjere dhe që ajo gjak t'jete ngërrot duhet t'jede është dru o gjakut, nëse ti nuk jetë dru ajo o gjakut dëshuet, u mendoj që në një marrë dënje dëshuria fillon e para ajo ato ja to ato flutrat. <laughs> Pastaj është angazhimi. Unë mendoj që është ajo angazhimi, ajo commitment, ë uh, për të mbajtur. Për ta mbajtur si zhidhet konflikti. Se so, unë mendoj që në një në një uh, gjërat nuk janë fush me lule. Absolutisht. Unë mendoj që edhe në Maqedoninë kuptime në martes, por më mendoj që dhe të gjitha, martes. uh, uh sepse ne vim, jemi dy njerës të ndryshëm, dy historit të ndryshme, dy kulturat të ndryshme, dy familje, mm -hmm. uh, të, të ndryshëm këshu që dë mos dëshë ka adhe gjërat e mira, uh -huh. dhe sviduse, por adhe uh, gjërat sfiduse, por suksesi që ndronë tek falja dhe tek, tek menaxhimin e konfliktit, ë edhe tek fakti se si arrim ne të dëgjojmë njëri tjetrin. Shpeshherë në dhimbje ose në trishtim ne duam të i themi gjërat tona, si jemi ndjerë tjetër dhe nuk duam të a për tjetrin. Por sa e bukur është kur secili të vendosi veten e vet në rolin e tjetrit, është fantastike. Aktualisht bëna me çfarë merresh në fushën profesionale për të kaluar pak të pjesë, që ti e ke më shumë dëshira dhe që Oh, e bënd qëtë ditë, është punet e jetës. Pa. Unë në fakt drejtoj një organizat për nënat, me fmi për shkollor, për edhe me fmi në shkoll, uh -huh. nuk ka rëndësi se në qëfar vëtimi janë nënat, mund t'jenë nënat, nënat që janë në karjerë, ose nënat në shpi, nënat që prindërojmë vetëm, apo nënat që i kanë në fëmijët me nevojat të veçanta, nuk uh -huh. nuk ka rëndësi, rëndësishme është që ne nëna. jemi këtu për të për të inkurajuar dhe për të pajisur nënat, për të kuptuar rolin e tyre në në ratë të parë si gra, mm -hmm. në ratë të dytë si bashorte nëse janë të lidur të martuara, në ratë të tretë si nëna, dhe në ratë të katër si leaders, leaders si drejtuese që do të thotë që një nën nuk është vetëm laj gatuaj, pastro, regullo, e tjere tjerë, por një nën ka talente, Një nën është drejtoresh, është mësuese, është infermiere, është doktoresh. Ëh dhe kur nënat kuptojnë vlerën e tyre, do dinë se si ta instalojnë dhe ta komunikojnë vlerën të këfmjët e tyre, nëse një nën ka një velvërsim të ullët për vetën e vetë, si do dojnë, si nësoj fëmijën e vetë që a i është unik, është i dashur, është ka dhunti, ka talente. Kështu që është shumë e rëndësishme që në punën që unë bëj që, që në nga të ndjen të të dëgjuara, të para, të përkujdesura, me vlerë, të, të qmuara. Dhe ne këtë e bëjmë në përmjet uh, shumë mënyrave, në, në përmjet uh, temave që ne sielim, ne kemi një kurikulum në fakt uh, MAMCO International, që është në 84 vëndet botës, uh, uh, e bëjmë këtë gjë shumë bukur, në fakt të vitë është tema uh, thuaj po, Thuaj po, dhe thua po. dhe pyte është për qëfar të themi po? Po mund të themi po uh, prindërimit të qëllimshëm, ti themi po um, martesës së shëndetshme, ti themi po uh, misive të mira, ti themi po edhe një konflikti që ne kemi me dikë dhe si si ta përballojmë atë gjë. Mm -hmm. uh, ti themi ndoshta edhe po uh, të të ndryshuarit vetes ton, veten ton. Uh -huh. Kështu që dë, dhe ne sjellim këto në tema shumë praktike për mëmsin, edhe kemi shumë grupe dhe nënat të vinë dhe e, është totalisht e fokusuar për nënat, të shpesher në themi që, ok, mirë, si të bëjmë ne, nëse fëmija jo është ismore, të tjera, temat të tjela që, pa tjetër që ne i përshtasim për nënat, uh -huh. por ne fokusojme posa të rrisht nëna. Bona të bërë një punë shumë të mirë, në cila e, absolutisht më dhe përgëzime tona, për gjithë shka që bërë një vëtëm për nënat, për fëmijët, në fund fare dhe për partnerët e tyre për burrat. Unë të farenderoj që të kisha sot në një bised për të mesajët të bukurat të vyra, për jetën të dhe për profesionin të të. Shumë falim derit me gje, vlerësoj është mase dhe të falenderoj për këtë që më dhe mundësin që të rëfeja zemrë në time, në këto pak minuta dhe shpesoj që kjo kjo bisede jona të mund të ketë ndihmuar se do pak uh, njerëzit ato në natë gratë, vajzat që na dëgjojnë adolescentët. Falim derit jo.